Rikthehemi dhe hidhemi më njëherë te diskutimi i sotëm. Ne në fakt kemi shtruar pyetjen pse kemi frikë nga vdekja. Në fakt kur ti vjen në jetë, i gëzohesh gjithçkaje që jeta të ofron. E nuk është thjesht frymëmarrje, por është të jetosh, të gëzosh. Por bashkë me të vjen edhe vdekja. Vjen edhe fundi e pashmangshme. Unë do shtroja në fakt një pyetje tjetër, a mund të mos kemi frikë nga vdekja, se është ideja e një fundi e të gjithës kësaj që ti po jeton? Shiko, tani, së pari faleminderit për ftesën, dhe është temë interesante dhe më rëndësi për mendimin tim. E dyta, është, frika është normale ke njeriu, nuk është i gjë anormale. Pra, ne nuk mund ta konsiderojmë frikën si gjë anormale në jetën e njeriu. Çështja anormale është kur njeriu nuk din ti intelektualizoj frikrat. Pra, të jap atyre një domethënie apo një kuptim, aq sa njeriu ka fuqi për t'i dhënë interpretim gjërave që janë të rëndësishme në jetën e tij. E parë, e dyta që teologjikisht, vdekja është për t'i dhënë rëndësi jetës, teologjikisht. Pra, nuk është objektiv vetvete. Ajo është një stacion që sipas teologjisë jeta do vazhdojë, kjo është ke gjithë fetë monoteiste. Por rëndësia kryesore e vdekjes është që të mundsojë njeriu të vetë, si thua, të vetë kuptojë mirë që është e shkurtër dhe ti përpiqesh të jetosh korrekt. Ta vlerësosh pra jetën. Të vlerësosh atë që ke. Pra nuk është vdekja objektiv vetvete, sepse ka një lexim të gabuar teologjik, sikur teologjia ka fokusin tek vdekja. Në fakt e ka për t'i dhënë rëndësi jetës, nuk e ka për dytën. Por thash frikra pse vin, se nuk i njohim. Sidomos në momentin kur ato janë shumë panjohura, ato automatikisht prodhojnë një frikë edhe më thellë. Për shembull, sipas po flas sipas Kuranit, meqense e njoh pak më mirë, Zoti flet që frikrat më të rrezikshme janë imagjinare sesa konkrete. Ka një ndarje interesante aty ku thotë që frikrat imagjinare e dëmtojnë njeriu për çdo lloj gjëje që ai ka të panjohur, shpreh të njëjtin emocion për çdo gjë. Po. Sepse duke qenë se ka frikë edhe nuk njeh për shembull vdekjen, çdo gjë ashtu i duket. Për shembull, edhe kur ndodh pak errësohet qielli, i duket sikur përjeton të njëjtën frikë, sepse kjo është frika imagjinare, sepse ai nuk e din çfarë është kjo gjë, domethënë. Ndoshta kjo vjen nga pasiguria e njeriu, të jetë frika nga mosnjohja, nga pasiguria. Mosnjohja, sepse aty kur nuk njeh territorin tënd, burimi i bazës aty është njohja. Dhe sa më shumë të kemi mosnjohje për gjërat, aq më shumë frikra imagjinare prodhojmë, dhe aq më shumë njerëzit bëhen, pra tërhiqen nga jeta, pesimizohen, bllokohen, ndodhin këto që njihen ndryshe si smundje moderne. Po në përgjithësi origjinën e kanë nga frikrat imagjinare. Frika konkrete është i gjë e cila ti e ke përballë, ja din natyrën, ja din dëmin dhe ti mbrohesh, që është e dobishme nga një herë. Sepse bën edhe dobi. Po, frika gjithmonë e ruan vreshtin, por nga ana tjetër kemi edhe thanatofobin, që është një lloj frike nga vdekja. Nuk e di si mbillet, sepse normalisht deri diku ne e kuptojmë që do vi një ditë, nuk ka se si të shmanget. Por pse duhet ta kemi fobi? Kur ndodh? Kur është dobësia? Jeta është e shtrenjtë për këtë. Jeta është e shtrenjtë sepse neve vim në jetë me një qëllim që realisht nuk e dim realisht se çfarë është ky qëllim, por dim që duam që të kapim çdo grimc të saj dhe ta perceptojmë formën, le të themi, më të mirë dhe më të bukur ndaj njerëzit, ë? Pra, njeriu vet kur në ekzistencën e vet mbizotron në dy paralele, them unë. Një që është ndjesia jetës dhe një që është ajo e vdekjes. Shpeshherë kur neve gjendemi në jetë, ajo se çfarë neve nuk dimë se çfarë na pret dhe çfarë është vdekja, ë? Dhe shpeshherë kjo frika për të humbur gjërat që neve i kemi ngritur në hapat ndryshme të jetës, bëhet aq e madhe sa ti kërkon në çfarëdo lloj forme që ta shtysh sa më larg atë çfarë quhet ndryshe edhe thanatofobia apo frika ndaj vdekjes, që unë më tepër do ta lidhja me frikën e individit për të lënë atë se çfarë ka ngritur. Dhe kjo është dhe nga pikpamja afektive, kjo është dhe nga pikpamja sociale, është dhe nga pikpamja morale e individit, është dhe nga pikpamja e asaj se çfarë ai ka ndërtuar në jetën e vet. I ka shumë të shtrenjta. Çdo mund që ne hedhim përdit në jetën tonë është e shtrenjtë, sepse fut në brëndësi të saj një dozë emocionale, energjie që ne ve shpenzojmë. Prandaj është shumë e shtrirë tek pjesa kujtimeve tona. Dhe pikërisht këto kujtime neve na i mbajnë gjërat gjallë. Dhe këto kujtime nëse humbasin një ditë bukur,
Atëherë themi OBB, ne po i afrohemi pjesës së vdekjes. Çfarë do të thotë kjo? Nëse un çohem dhe bëhem shpejt gati sepse kam qejf që të vi këtu sot dhe të marr pjesë në një panel të caktuar sepse më jep kënaqësi. Më jep kënaqësi të përcjellurit mesazheve, të diskutimeve të bukura dhe atëherë se si mund ta përçoj publiku. Unë e di që kjo do të ruhet një kujtim shumë i bukur për mua që do të vi radhës tjetër apo në eksperiencat ndryshme. Nëse unë them që atë eksperiencë nuk do të bëj më vetë vetë ju mërzitem. Dhe është e njëta gjë, është i njëti paralelizëm edhe njëtën e përditshme. Ti shijon momentin kur qënë fëmit në shkollë. Po thua, nëse unë këtë kujtime humbë, që do të thotë? Po shkoj afër vdekjes, po shkoj afër një gjëje që këto kujtime të bukura mua do mi xhbëj. Ajo se çfarë jam, unë do ma xhbëj. Një frikë e madhe është në fakt edhe jo vetëm vdekja për veten, por edhe për njerëzit e afërm, për njerëzit e tu të shtrenjtë. Shikoj, ta shpjegojmë një çik nga aspekti gjuhësor vdekjen. Vdekja është një fjalë që përbëhet nga tre fjalë. V, vendos, dea është perëndeshë e tokës, dhe kja është me qa. Pra, e marim personi që ka vdekur, e vëm në tokë dhe qajim. Vdekja. Vë në dea dhe kjaj. Dhe më dhe vjen nga Shqipja vjetër. Se kam thënë nuk të e ka thënë dikush tjetër. Në këtë koncept, ata që e shikojnë procesin, duke qenë të pa pregatitur ndoshta, dhe duke patur dhe këtë ndjenjën që po humbin diçka me vlerë, fillojnë dhe perceptojnë ndjenjën e frikës. Bashkë me këtë koncept, duhet të shikojmë edhe dy gjërat e tjera që lidhen. Është koncepti i trashëgimis edhe i lënjes amanetit. Kush ka mundësi që ju e përmendët pjesën e pasurisë këta, dhe që e lë trashëgimin, atëherë ai është më i qetë. Dhe njerëzit që vinë më pas ti janë edhe më të qetë, sepse ai e ka lënë se si do përdoret pjesa që ai krijoi gjatë jetës. Kur vim të çështja amanetit, unë mendoj që duhet të ndajmë ato që ne edhe në Shqipe kemi që i themi fryma dhe shpirti. Fryma dhe shpirti janë gjëra ndryshme. Dhe këto, kur vdes njeriu, ikin diku tjetër, për mua. Për mua ikin diku tjetër. Edhe unë kam edhe një shpjegim, edhe ka dhe shpjegim shkencor për këtë, se ku shkojnë. Do shta mund të kemi kohë dhe mbrapa. Po, mund të trajtojmë pa tjetër. Në momentin që ti e ke lën amanetin, fryma... Ta jetëson. Ha? Bën përjetësimin dhe fryma delirisht nga trupi dhe shkon aty ku për aty ku është nisur. Në qoftë se do flasim për shpirtin, shpirti ka të bëjë me gjërat që janë shumë të afërta personale të njeriu. Unë, gjërat e mia, ku do shkoj, çfarë do bëj unë. Kurse në qoftë se flasim për frymën, fryma e njeriu është ka një gjë më përgjithësuese. Ka të bëjë me kolektivin, ka të bëjë me ndjenjen e shoqërisë. Ëh, i thon anglezët soul and spirit. Po. Jemi të dy kombet në botë, shqiptarët dhe anglezët, britanikët, që e kanë të konceptin e dyfisht, të shpirtit. Po. Që kanë shpirtin dhe frymën. Kombet e tjera e kanë huazu, e kanë marrë. Dhe unë mendoj që po t'i futemi përsëri aspektit religjioz, ne të parët tanë na kanë lënë dy figura shumë të mëdhaja të historisë së njerëzimit, që janë figura religjioze, është Elijah dhe Melkizedeku. A, ju ndoshta Elijah. Është një riu që u ngjit në qiell pa vdekur. U ngjit me një karrocë të ndritshme, por përpara se të hypte në karrocë, lau shpirtin. Elijah, lau xhanin. Lau shpirtin. Kurse Melkizedeku, që është një nga figurat ndoshta më unike në historinë religjioze, po ashtu mund të shpjegohet edhe me shqipen. Melek i Zedek. Qa është Meleku? Qa janë Meleqet? Ëngjëll. Janë ëngjëll. Ëngjëlli që nuk vdiq. Ëngjëlli i pavdekshëm. E njëta situatë është ngjitur në qiell i pavdekur. Pra, të parët tanë, na kanë lënë ne dy shëmbuj për të mos patur frikë nga vdekja. Po ashtu si kundër kemi dhe gojdhënën e Kostandinit dhe Dorontinës, që u ngrit nga vdekja, u këthyje, për të mbajtur fjalën e dhënë. Në këtë koncept, në qoftë se i referohemi të parëve tanë, duhet të kemi parasysh që ka një moment
kur mbaron një formë e të qëndruarit të shpirtit brenda trupit njeriut, dhe trupi njeriut e ka kry funksionin, për aq sa jeton njeriu, dhe pasaj e shpirti predominant, që shkon të kryje funksionet e tjera. Pra mund të themi që në qofë se ne besojmë, pra, se sigurisht feja edhe shkenca, bënd të besosh në botën një e përtejme, që ka botë të përtejme. Po, është edhe më kollaj për ta pranuar dhe vdekjen si fundi jetës. Që shqetsohet njeriu, si e shpjegon shkenca? Largohet angthi, largohen frikrat. Largohen frikrat. Do ta shpjegojmë shkenca nga ana shkencore? Po, po, të mund të. Se nuk duhet të ja dhe ko. Do shkojmë në publicitet, po përpara të shpjegojmë shkurt. Çfarë ndodh kur një femër është atzan? Që konceptohet, është konceptuar bebja. Diku te java 3, nga kërkimet shkencore është vërejtur që femra fiton në një moment të caktuar që është pun 3-4 sekonda, fiton 10-15 gram pesh. Dhe në këtë moment, tek bebja që është brenda trupit nënës, ka një shkëndije elektrike shumë fuqishme, që nga ana e besimit fetar, shpirt. Supozohet që shpirt. Çfarë është vërtetuar nga shkenca, është procesi vdekjes, që lidhet me procesin e konceptimit. Po? Shkenca ka vërtetuar që në momentin që njëri ju vdes, bie disa gram. Për një herë është humbet 10-15 gram, që është fryma. Që është fryma, jo shpirti. Është fryma, dhe në këtë moment, një nivel shumë i lartë energjie largohet nga trupi i njeriu. Pra është momenti që energjia fryma futet në trupin e njeriu, në barkun e nënës, so. Dhe është dhe momenti që fryma del nga trupi. Tani, ne do t'i referohemi Einsteinit, Bohrit, Teslës, Erlingredit, që janë katër fizikantët më të famshën në botë, që e kanë shpjegu nga anë e fizikës kuantike procesin. Pra, kemi të bëjmë një proces ku disa grimca kthehen në anti-grimca. Dhe zhduken. Ikin diku. Pasaj atë se ku ikin, ne edhe mund të diskutojmë prapë. Ja të diskutojmë sa po të kthehen. Po që unë jam, shikam, unë merë me shkencë. Dhe unë mendoj që çdo ditë që unë merë me shkencë, unë vërtetoj që Zoti ekziston. Në këtë përfundim më rini. Për kjo është përfundimi. Publicitet, pas pak vjen bisedën.